shkruan me robaze. Shpërthimet e Ilir Medës nuk janë shenjë mirë për të. Tani më nuk janë një sëmundje e panjohur. Klinikisht mund të mjekohen, por shumë pacientë, përfshirë edhe personi në fjalë, e kanë tradita refuzojnë mjekimin pasi nuk pranojnë sëmundjen. Nuk është ndonjë sëmundje e shërueshme, por është e mjekueshme. Për më tepër në këto temperatura të larta dhe krizë për hapësira politike, më parë kanë ndodhur gjithmonë në situata të ngjashme. Zakonisht kanë ndodhur para zgjedhjeve, madje në disa raste disa ditë para zgjedhjeve, duke hedhur në erë edhe garën elektorale të opozitës. Ka patur edhe raste të shkëputura kur i dukej që ka qenë në presion, sidomos nga aleatët perëndimor për sjelljet e tij. Në të gjitha rastet, të gjithë kemi kuptuar hallin. Edhe kjo e sot mja kishte simptoma të njëjta. Ka ndodhur në vap të madhe, ka ndodhur para një halli të madh dhe mbi gjitha, ka ndodhur para një paqartësie të madhe të tij se nga kush i ka ardhur ky hall. Papo nuk e kemi në dorë tashmangim, është në dorë të Zotit. Hallin e madh të tij po ashtu nuk e kemi më në dorë sepse është bërë publik. Autoriteti i dosjeve ka cituar një denoncim të tij si provë mjaftueshme për qen bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit. E vetmja gjë që mund ta qetësoj disi është ta sqarojmë se kush i ka çuar drejt gjurmëve të dosjes njerëzit e autoritetit të dosjeve. Nëse ai do të ishte i bindur që e ka çuar Rama, do të ishte më i qetë se nuk ka çfarë pret ndonjë gjë të mirë nga Rama, madje do dukej edhe si viktim. Por duket se këtë peshqeshin e sotëm e kemi prej paranojës që ka prej Berishës, pasi është më i bindur se synon për ta eliminuar si faktor opozitar. Duke shpërthyer si sot, ai do t'i tregojë atij se është opozitar më i fortë se ai. Dhe ja nisim me këputje në mes me të shara me libër shtëpie dhe gjithë të tjera që i dëgjuam. E vetmja gjë e qartë që shpjegohej në gjithë këtë shpërthim ishte përmendja e shtatorit si betejë finale. Fakti që Tauland Balla përmendi që në shtator do t'i hapet dosja në parlament, dhe ai do dalë jashtë politike me ligj, na e bëri të qartë pse u lërinte shtatori shtatori. Ai sautoi edhe Agim Neshon, sa i e di festën e partisë më 8 nëntor. Të tjerat pastaj janë pasoja dhe vap natyrisht. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.